Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Zbulojt më në fundë receta që do ju shpëtoj nga problemet me kockat, rezultati do ju befasoj. Artriti dhe osteoporoza janë probleme shëndecore që prekin kryestisht gratë pas menopauzës ka disa alternativa me të cilat ju mund të kuroni këtë problem me përbërës natural të rësisht. Ato kanë patur rezultate shumë pozitive dhe mund të jenë shumë efektive nda i dhimbjeve. Mjekët nuk do të athonë kur, por kjo i lach ka dhe në rezultate të mahniqme në pak dit. Përbërësi që do t'ju duhen janë 1 kg mjalt 2 lukë gjele fara lule lulledili, 5 lukë gjele susam dhe 10 lukë fara liri, 3 lukë gjele rush, 2 lukë gjele fara kunguli, 2 lukë gjele grur. Përgatitja, në një hen shtoni mjaltin dhe përbërës të tjerë, mos aroni që të përdorni një lukë druri për ti trazduar mirë transferoj një përzirje në një kavanoz qelqi. Përdorimi Mjekët populore komandojnë që të konsumoni një luk gjellet qdo dit nga kuj i lach para mëngjesit dhe një luk gjellet para ngrënjes. Kjo kur nuk ka efekte ansore, ndaja jo mund të përdoret nga të gjithë njërzit. Zbulojt i lachi i gjyshes që rigeneron kockat dhe largon totalisht dhimbjen brënda 7 ditëve. Në rast se vuani nga dhimbja e vazhdueshme në shpin, në këmp, në kocka ose në qaf, duhet të përmjërson një stiljen tuaj trupore sa më shpejt që të jetë mundur. Dhimbja në strukturën tuaj të kockave mund të zbulohet lehtësisht me ndimën e recetës që do t'ju prezantojmë. Gjelatina është përbërja themelore për zjerjes. Ju keni nevoj për 150 gram gjelatin vici të cilat mund të gjeni në gjdo supermarket. Për 2 luk gjelatin në një qerek fil gjani me ujtë tëftot dhe mbani për zjeri në frigorifer. Gjelatina kthehet në pelte kur është për me ujtë pini reptësisht në mëngjes përveç qumshtit apo qajt. Kryeni këtë trajtim rrët një muaj dhe filoni të përdor një sërish pas pushimit 6 muaj. Rezultatet pozitive duhet të shfaqen gjatë javës part të partë të përdorimit. Kjo do t'ju ndihmoj të rivendos një lubrifikimi natural të përbashkët dhe kockatuaja do të jenë më të shëndechme. Kjo është një kur me cilës të lartë dhe stiguron një gam të gjërë të përfitimeve shëndetsore. Disa pri tyre janë, rrit elasticitetin, forcon në ligamentet, mbron nga osteoporoza dhe osteoartriti, përmjërson në aftëstit mendore, forcon në njët dhe muskujt e zemrës, dimon në trajtimin e displastia, përmjërson strukturën e lëkurës dhe flokëve. Kjo përshpejton metabolizmin, përmjërson në Kjo recetë është një mundësti shumë e mirë për ju, sepse gjelatina është një produkt natural i marrë nga kockat e vici. Ajo përmban disa nga aminoacidet më të fuqishme, si peptide dhe proteinat. Ato janë ato që nëzisi në rritjen dhe përmjërsojnë strukturën e indeve, dhe e shtrave tuaja. Provoni këtë e laq natural të mahniqëm dhe rivendosni një plotëstisht kocka tuaja. Nuk ka më dhimbje për ju. Një uni me ushqimet që duhet të hani nëse keni dhimbje njësh. Trupi i një rjut mund të themi që është një shumësti njësh, që ndihmojnë lëvizjen dhe kryerjen e funksioneve normalet të ti. Qdo kock lidhet me anë të njëjeve me njëra tjetërën, ndaj nësë ato dhembin mund të imaginoni krizat e më dha që do të përshkojnë të gjithë trupin. Kjo dhimbje mund të shkaktohet nga një sërës të mundjesh, si që janë lojë të ndryshme të artriti dhe osteroartriti. Pavarësisht të gjitha medikamenteve që rekomandohen, ushime dhe stili e tesës mund të jenë një ndihmesë madhe. Në këtë artikull do t'ju tregojmë disa nga ushqimet më të mira të cilat largojnë shpejt dhimbje në njëjeve tuaja. Qfar duhet të konsumoni? Ekspertët të rekomandojnë të filoni me djetën me zdetare, pas është e pasër me fruta, perime, bishtajor dhe shumë vaju liri. Të gjitha këto ushqime do të ndihmojnë në shëndetin e mirë të kockave dhe mbi të gjitha, në shëndetin e mirë të një tuaja duke i bërë kockat edhe më të forta. Një studimi vitit 2005-19 shpjegonë lidin e fort që ushqimi ka me shëndetin e mirë të kockave. Këtu veqohet edhe djeta e famshme, me zdetare. Pra, kjo djetë përmbanë, më shumë bulmet, vaj u liri, fruta, perime, apo edhe ushqime të pasura me omega 3. Të gjitha këto ushqime largoj në dhimbje në njëjeve në mënyrë sa më naturale dhe të shëndechme. Vaj i peshkut Vlerat e vaj të peshkut gjenë vënd edhe në luftën kundër dhimbjes të kyqeve. Elementi kryesor në të, omega 3 ka veti anti-inflamatore të cila që të sojnë gjdo dhimbje në trup në brënda shumë pak kohëve. Ato mund të amërë me antës të plementëve edhe në disa periudat të caktuarët të vitit, ose mund të vazhdojnë të amërë në mënyra naturale. Ndë rushqimet më të pasura me këtë suplement, vaj peshku, janë salmoni, trofta apo sardelet. Mjafton të konsumoni një racion të freskët me peshk në javë dhe do të mërni të gjithë ndihmën e durët e cila ju nevojitet për njëjet dhe kyqe tuaja. Perimet jeshile E me gjithëse perimet duhet të jenë të përfshira në dietën tuaj, perimet jeshile dhe me shumë gjethet duhet që t'i vendos një gjithmon në vënd të parë. Sigurisht këtu futen brokoli, kale, salata jeshile apo lakrat pasi janë një burim shumë i mirë vitaminash, fibrash dhe antioksidantësh. Pikërisht këto enzima dhe vitamina e ndihmojnë trupin tuaj të që të soj gradualisht dhimbjet e qfar doloj në trupin tuaj. Për të gjithë personat që vuajnë nga dhimbjet e artritit Këto perime janë mës dhe të vlefshme dhe mës dhe të rekomanduara. Qaj e shil Shumë i njohur dhe i përdorur që nga lashtësia. Ky qaj, qaj e shil, është imbushur në vlera të mira për organizmin. Ky qaj ka veti që të suese dhe arrin që të shuaj dhimbje në njëve nëse arrini që të përdorni regullisht. Gjithë një jini të kujdetëshëm të keni një regjim ushqimor, sa më natural dhe të pasur, plot me vitamina dhe minerale. Kras këshillave dhe ilaceve nga mjeku, ushqimet e duhura do të jenë një ndihme e madhe, kundër këtyre simptomave të dhimshme. prandaj ndaj gjithmon duhet të këshilloheni që të keni një djetë ushimore të regull të pasër me minerale, vitamina dhe antioksidant. Gjithashtu duhet të dini se kur se si nuk duhet të anashkaloni vizita të regullta mjekësore të kmiku juaj. Para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne gjithmon një këshilojmë që të konsultohen më parë me mjekun të uaj. Për të marë trajtimin e duhur, Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftëm gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato, faleminderit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, faleminderit.